Piktori impresionist Lian Lutfia çel ekspozitën e tij vetjake Nature's Melody në Muzeun Historik Kombëtar. Janë 25 tablo kryesisht në përmasa të mëdha, dhe të punuara në vaj në stilin impresionist. Kjo është ekspozita e tij e tretë që çel në Shqipëri. Ajo vjen pas 10 ekspozitave që piktori Lutfia ka hapur në Stamboll të Turqisë. Kjo përmban një periudhë kalimi një rrugë, është një rrugë për mua që për të bërë një artist I kohës, për të arritur kohën, kur I thonë, sepse arti klasik, si që është piktura ime, gjithmonë duhet artisti duhet arritur kohën, po duke bërë edhe klas, me fjalë në art klasike, sepse ustallart, për shumë të thosh Leonardo, për atë të vetën, ka arritur kohën e vetë. Me fjalë edhe, kjo rrugë është diçka shumë e rëndësishme, sepse një njeri që kalon një periudhë diku, bën një mësim. Unë kam 5 vjet në Shqipëri dhe për mua ishte një mësim. Ka piktura që plotësojnë njëra tjetrën, për shembull një pikturë që është bërë në vitin 2007, plotësohet me një pikturë që është bërë në vitin 2009. Jani ka nisur të pikturojë që I vogël në rrethet e pikturës në Pallatin e Pionierëve apo në Pallatin e Kulturës në Tiranë. Autori është vlerësuar edhe nga disa media prestigjioze turke për këndvështrime të reja pasuruese që ai sjell në tablot e tij. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për të gjithë artëdashësit deri në 8 shtator.